ju një shprehur se autoritetë shëndetësorë se problemet e krijuara me mungesën e koronavakut, qoftë Tiranë, qoftë edhe në disa rrethe ku ka mungesë, do të zgjidhet këto ditë, ditët që vijnë. Kur saktësisht është pyetja jonë? Për sa I përket procesit të vaksinimit, dua të theksoj që në fillim që ne kemi ndjekur strategjinë e kryerjes së sa më shumë vaksinave si dozë parë. Me qëllim që të sigurojmë një mbulesë dhe një shtrirje sa më të gjerë të kësaj vaksine në popullat. Dhe për sa I takon dozave të dyta, ne jemi në duke punuar me një ritëm dhe kapacitet jo të plot, pasi jemi në pritje të mbërritjes së sasisë së dozave të Sinovacut nga Turqia. Ndërkohë, dua të bëj me dije që procesi I vaksinimit nuk është ndërprerë për asnjë moment në të gjithë vendin, qoftë me doza të para, qoftë me doza të dyta. Jo vetëm në Tiranë, por edhe në të gjithë vendin ka një vijushmëri të procesit. Dhe si ju e that, edhe ekspertët e thonë, shtyrja me disa ditë e aplikimit të dozës së dytë të vaksinës nuk përbën asnjë problem nga pikpamja shëndetësore. Ne u kemi kërkuar të gjithë mjekëve të familjes të komunikojnë me qytetarët, me individët që e kanë kryer dozën e parë, për të komunikuar me ta në lidhje me përcaktimin e një date apo kohe kur do të kryhet doza e dytë. Dhe gjithë rastin të shfrytëzoj minutat e këtij emisioni, të kërkoj qytetarëve të jenë në komunikim të vazhdueshëm me mjekun e tyre të familjes për ta marrë informacionin mbi datën e kryerjes së kësaj doze të dytë të vaksinës. Gjithsesi ne kemi vijuar, nuk e kemi ndërprerë në asnjë moment, por jemi në kapacitetin jo të plotë. Do me thënë të gjithë qytetarët do duhet që të komunikojnë me mjekun e familjes dhe do të mundesh që të përcaktojnë datën për dozën e dytë. Jo vetëm qytetarët ori, po edhe mjeku I familjes I ka në sistem të gjithë individet apo pacientët e ti që e kanë kryer dozën e parë dhe datën e kryer së dozës së parë dhe letësisht të identifikush me datën kur kanë për të kryer dozën e dytë. Dhe I komunikon dhe I thot apo ja bën me dije kohën e kryerjes së dozës së dytë.